Në fakt, muzik do të ketë në një organizim që fillon tani, së shpejti, nga nesër mbrëma në Gjakov, aktivitetet shumëta edhe nga sferat e tjera të artit e të kulturës shqiptare, po organizojnë festivalin Ditët e Shqiptarit, por disa ditë më radhë në këtë qytet në perëndim të Kosovës. Drejt për drejt nga Tirana, organizatori ditëve të Shqiptarit, Ermal Hasimja. Tungjat jeta, zëri Hasimja. Mbrëma, një nga organizatorët e shumët. Një nga organizatorët. Pa tjetër, po... Në jam Gjakovar Tirana, në fakt. Dëgjoj shumë dopt, ju lutëm regjia më ndimoni. Po pres ta regulloni këtë gjë. Në regull, si nga Tirana në Gjakov, në shpigo, pa këtë se zakonisht të gjithë kanë qëlimin ose ekziston tendenca që nga gjitha anët të koncentrohen në krye qytete, qoftë në Prishtinë apo në Tiranë. Po ju bëni ju personalisht të kundërtën nga Tirana në Gjakov? Me grupin me cilin kemi punuar këtë ide, dhe me gjithë Gjakovarë, përfshi dhe unë pavarësisht se unë kam lindur Tiranë, po jam me familje Gjakovare, kemi menduar në fakt idenë që të bëjmë diçka në Gjakov, që është qyteti me karakteristikat tipike të një qyteti shqiptar, me gjithë vlerat, traditat, historinë, kulturën, dhe ta bëjmë këtë vetëm në formatin e diçka e një aktiviteti që është 100% shqip. Gjakova këtë ka pikën e vetë të fortë, nëse do të bëjmë një renditje të gjithë qyteteve shqiptare. Disa kanë det, disa kanë kuzhinë, disa kanë mikpritje, patjetër secili ka karakteristikat e veta, por mendoj që Gjakova i përmbledh gjitha ato karakteristikat më të mira të shqiptarëve kudo që janë. Kjo ka qenë arsyeja pse menduam që këto aktivitete, seri aktivitetesh që nisin tani, po që do shtrihen edhe në të tjera gjatë vitit, ti organizojmë në Gjakov. Gjakova është qyteti jonë, patjetër është qyteti i origjinës familjes time dhe të gjithë njerëzve që janë në këtë organizim. Dhe mendojmë që është vendi i duhur për të bërë diçka 100% shqip. Çka do të ketë, domethënë, pse dikush të niset nga Prishtina, Gjilania, Mitrovica ose Shkupi për shembull, për në Gjakov në këto dy fundjava? Cilat janë veçantitë që ju ofroni ndryshe nga shumë festivale që po mbahen gjithandej Kosovës, Maqedonisë, Shqipërisë? Elementi i parë, siç e thash, është që e para është një festival shumë planësh, pra nuk është thjesht muzikë ose thjesht gastronomi ose thjesht poezi, por përmban elemente të shumta. Janë rreth 15 koncerte nga ata që janë muzikantët nga më të njohurit sot. Edhe Petri Çakaxhia në fakt është pjesë e grupit organizatorëve përveç se edhe performues aty. Ka pastaj transmetime filmash të autorëve shqiptar, kosovar kryesisht nga Kosova, shqiptar Kosovës, ka pastaj ka poezi, janë elementet gastronomisë sepse nismës tonë janë bashkuar dhe kanë bashkunuar dhe një pjesë e mire e sipërmarrjeve të bashkisë, të qarshisë, më falni. Kështu që edhe ata kanë pjesë në atyre dhe ata kanë në një farë mënyrë janë pjesë e këtij festivali përmes përgatitjeve pak më veçanta që janë bërë, sepse pritet që të ketë goxha vizitorë edhe nga Shqipëria. Dhe ky është edhe një nga qëllimet tona kryesore, që Gjakova të marrë pak më tepër gjallëri dhe të bëhet edhe më tepër tërheqëse për vizitorët nga Shqipëria dhe më gjerë se sa aq. Do të thënë ka edhe panele, diskutimi, dhe më ka element nga më të ndryshmet, kjo është një nga karakteristikat, pra është shumë planësh, dhe mbi gjitha është i 100% shqip, është shqiptarësi bio, le të themi, e pa prekur, e pa kontaminuar nga elementet të tjera. Mendoj që mund të ketë restorante italiane shumë të mira, ose franceze në Tiranë, ose në Prishtinë, mund të ketë plazhe pa tjetër, bukra në bregdetin e Shqipërisë, por elementin tipik, tradicional, elementet më të bukura të shqiptarësisë, mendoj që Gjakova është në kryet atyre qyteteve që mund t'i përfaqësojnë. Natyrisht kam pak konflikt interesi, se jam vetë gjakovarë që flasë, po jam i sigur që gjithë gjakovarët mendojnë si unë, po shpresoj që edhe të tjerët të mund t'a konstatojnë këtë gjithë. Pak në ta nga ajo pjesë e vizitorëve nga Shqipëria që e njohin më pak Gjakovën, se në Kosovë patjetër që e njohin shumë më mirë. Po mirë, a është festival vetëm për shqiptarët apo nëse na qëllon Kosovë ndonjë mik, amikesh,
gjermana, franceza, anglez, a mund t'i sjellim? Pa tjetër, po u mendoj që detyrën kryesore për ta njohur çdo cep të shqiptarisë, le themi, i vë një emër shumë të përgjithshëm, e kemi rradh parën e shqiptarët. Nëse ne nuk mësohemi ta duam dhe të mësojmë atë që është jona, që është autentike, origjinale, tradicionale, atë që është krijuar prej qindra e qindra vitesh, është trasësuar si vlerë nga prindërit, nga gjyshtit, nga shoqërisht tan, nuk ka kuptim që ta presim pasaj nga francezët, italianët ose gjermanët. Jemi ne të parë që duhet ta bëjmë dëgjë. Dhe natyrisht që qëllimi është pastaj që vlera tradita ti përkthejmë në zhvillim ekonomik, turizëm, edhe në raport me tuajt, edhe në raport me europianët, natyrisht janë më afër. Por në radhë të parë mendoj që vëmendja jonë duhet kthehet në këtë aspekt. Ne mendoj që ka një gjë shumë pozitive kjo gjë, sepse duke vlerësuar traditat, vlerat dhe artin në rastin konkret Gjakovës, po mund vlente për çdo qytet kudo ku ka shqiptar, mendoj që ngjallim edhe një lloj krenarie, vetbesimi tek njerëzit dhe një lloj dëshire për të lidhur më tepër në vendin me vendlindjen dhe për të ndenjur më tepër. E shohim që plaga e braktisjes së Shqipërisë dhe Kosovës nga trinjt është goxha e ndjeshme. Tani, profesor Simja, Gjakovës ju e dini, ka dalë zëri se kursejnë shumë, po ju përmendit kulinarinë disa herë. Tavat janë specialiteti këti qyteti, po aty duhet shumë mish. Ju do të bëni tava, do të ketë mish, apo si është puna? Unë jam mish ngrënë si malë, por natyrisht që do të ketë, po kjo është pjesa e asaj që ju thash. Ka disa të veçanta ke pjesa organizimit, që të tregoj është një që shumë interesant. E para, grupi jonë u detyrua për arsye formale, burokratike që të merrte një status juridik dhe kështu u krijua fondacioni për Gjakovën. Një pjesë e njerëzve që janë aty brenda kanë kontribuar jo vetëm me kohë dhe energjinë e tyre dhe gjitha pa shpërblim falas, vullnetarisht, por edhe me financa. Besoj është vetëm ajo që në gjithë territorit shqiptare ku ata që janë antarë financojnë edhe vetë aktivitetet qës. Dhe nga ana tjetër, janë me 10 qytetarë të Gjakovës, gjë që është rast unik, i rallë, nuk e kam ndeshur në njëherë në Shqipëri, edhe në ato 5 vite që e kam jetu në Kosovë, për janë me 10 qytetarë të Gjakovës të cilët duke dëgjuar për nismën, kanë narë dhe kanë dhënë kontribute individuale, personale, pa asë një loj interesi, ma dhe pa në një loj publiciteti, sepse janë thjeshtë individ, qytetarë të thjeshtë, thjesht nga dëshira për të bashkuar me atë që është dhe dëshira jonë për të promovuar qytetin, për promovuar vlerat më të mira të qytetin dhe për tërhequr vizitor. Edhe kjo është gjëra. Edhe tek në rastin e qarshis, për shumë, janë plot, po thyse të gjitha ato që janë bizneset që qarshis, përfshi dhe ato që ofrojnë naturisht dhe shërbime gastronomie, të cilat janë përshtatur formatit të kësaj që ne po bëjmë, duke e kuptuar vlerën që ka për vetë bizneset e tyre, po dhe për qytetin e Gjakovës. Do më thënë, si të është, pavarësi se ne jemi një grup që e kemi ndezur motorin, tashmë pjese kësaj makine, e kësaj makineriet madhe është bërë i gjithë qytetin Gjakovës. Dhe kjo është një gjë që është unika dhe që mund të shpjegoj vetëm dashuria e jashtëzakonshme që kanë Gjakovarët për qytetin e tyre. Interesante është kjo, vërtet që po. Neves nga kam betur pra shumë vetëm që të bëjmë plane që të shkojmë në qarshit vjetër Gjakovës, a në parkun kulturor Alipo Drimja. Por, ju lutëm prit në linjë, do të transmetojmë një video që e kam marrë nga profili juaj. Ku ka lindë babi jëtë? O në Tiranë. Po mami jëtë? Në Tiranë. Po gjyshi timi? Në Tiranë. Po gjyshi gjimi, ku ka lindë? Në Tiranë. Po ti ku ka lindë? Në Tiranë. Po që jeti? Gjakovare. Si është puna me ju, Gjakovare të Tiranës? Shumë breza atje, po nuk u bët Tiranësa? Kërri e Gjakovare nuk shëndrojë është do të në diqka tjetër, nuk hollojët e i Gjakovare, a dënëja është e pambullueshme. Nuk është vetëm dhe imja, po dhe me plot familje Gjakovare që jetojnë në Tiranë dhe ka plot të tila. Janë të gjithë njërës për cilët Tiranësit kanë patur gjithë morë respekt, kanë patur vlerësim, kanë qenë njërës të punës, njërës të ndershëm, të drejtë,
shumë të sjellshëm, të edukuar me të tjerët dhe në një farë mënyrë kjo e ka ndihmuar edhe vetë komunitetin gjakovar në Tiranë që ta ruaj me krenari identitetin e vet. Dhe kjo bën që pavarësisht se domun vajza ime që pat aty është brezi i katërt i gjakoj familjes time në Tiranë, prapse prapë identifikon veten me gjakovare, natyrisht unë po se po, patjetër kur më pyesin, i them jam gjakovar. Dhe natyrisht dhe unë jam përpjekur ta përcjell këtë edhe tek fëmijët e mi, sepse është duket se është normale. Domethënë gjakova na jep çdo gjakovari, ndoshta kjo ka kriju dhe pak xhelozi pas këtë të tjerë, por gjakova jep çdo gjakovari kënaqësinë të paturit të një identiteti të fortë, të dallueshëm dhe shumë pozitiv. Dhe si çdo gjakovar, edhe unë patjetër që e ndjej një lloj detyrimi që këtë gjë pozitive që marr nga identiteti im, t'ia kthej natyrisht edhe qytetit përmes angazhimit tim mbulletar. Kjo që them që kjo gjë të kalohet, të çohet, të transferohet dhe të kalohet edhe tek brezat e ri, jo thjesht tek fëmijët e mi, por tek të gjithë brezat e mi të gjakovarëve kudo që jam, në Gjakovë ose jashtë. Është gjë shumë e bukur kur ti ke disa rrojnë për cilët je krenar, disa rrojnë për cilët njerëzit mund të kenë vetëm respekt dhe natyrisht që kemi detyrim që secili të bëjë diçka për të kthyer këtë lloj borxhi moral qytetit që na bën krenar. Por nuk është lokalizëm, mendoj. Jo, kjo është dashuri për vendlindjen tënde. Të akuzoj dikush për lokalizëm. Jo, kjo është dashuri për vendlindjen tënde, se natyrisht e parë në tërsi nuk mund të ndash pasaj Gjakovën nga Kosova ose nga Shqipëria, unë nuk e bëj këtë lëndarje. Thjesht, kur zjedh midis nën identiteteve, le themi, kjo është një gjë që unë e kam natyrisht shumë për zemër. Kështu që, do në fakti që dikush identifikohet fort me Gjakovën dhe e do qytetin e ti të origjinës ose të vend lindjes, nuk do të thot që e do më pak pastaj njësin më të madhe që është Kosova ose Shqipëria. Absolutisht. Për kundrazi, pikërisht, lidhja e fort që ti kemi me qytetin, ta bën më të let identifikimin edhe me Kosovën ose me Shqipërinë. Absolutisht po. Uroj e dëshiroj që të shihemi në Gjakov të ditët e Shqiptarit. Ky festival vërtet i madh me shumë ngjarje në këtë qytet të bukur që edhe unë njëjtë ndjej sikur se ju. Faleminderit shumë që u lidhët drejt për drejt me ne. Faleminderit, ju presim.